Nga vendi Europian që I ka luftuar më shumë emigrantët të huaj, Papa Françesku predikoi hapjen e dyerve. E triste e fa male. Sa e trishtueshme dhe e dhimshme është të shohësh dyert të mbyllura. Dyert të mbyllura të egoizmit ton në lidhje me të tjerët. Dyert të mbyllura të individualizmit ton mes në shoqërie të izolimit në rritje. Dyert të mbyllura të indiferencës son ndaj të paprivilegjuarve dhe atyre që vuajnë. Dyert të mbyllin ndaj atyre që janë të huaj apo ndryshe nga ne, ndaj emigrantëve apo të varfërve. Në meshën e së dielës, të mbajtur përpara 50.000 besimtarve që ishin mbledhur në sheshin kryesor në Budapestin e Hungarisë, Kreu I kishës katolike e drejtoi thirrjen së pari ndaj të tyre, besimtarve. Fratelli e sorelle, per favore. Dhe të përpiqemi të jemi me një fjalë, vepra dhe aktivitetet tona të përditshme. Si Jezusi, një derë e hapur, një derë që nuk mbyllet kurrë në fytyrën e askujt, një derë që I mundëson të gjithëve të hyjnë dhe të përjetojnë bukurinë e dashurisë dhe faljes së Zotit. Sipas atit të shenjtë, nacionalizmi që po ngre krye dita ditës në shtetet europiane, nuk sjell asnjë të mirë, ndaj I kërkoi qeverisë dhe kryeministrit Viktor Orban t'i pranojë të huajit si shenjë jetës së krishterë. Padyshim nuk mungoi lutja për vendet në luftë. Da questa grande città e da questo nobile paese. Nga ky qytet I madh dhe nga ky vend fisnik, dua të lutem Virgjëreshës Mari që të jetë përkrase e popujve që vuajnë më shumë. Rënjosin në zemrat e popujve dhe udhëheqësve të tyre dëshirën për të ndërtuar paqen dhe për të dhënë brezave të rinj një të ardhmë shpresë, jo luftë, një të ardhmë plot djepa e jo varre. Një botë vëllëzërish dhe vëllëzërsh dhe motrash jo mure dhe barrikada. Vizita treditore e papës në Budapest shënon dhe të parën e tij nga muaji mars, kur shtrua në spital për bronkit.